Po praktik është një sfidë për institucionet e Kosovës për faktin se atje është partia që ndryshon ndryshe socialista serbe mbështetur edhe nga strukturat e Serbisë apo qeveria serbe dhe presidenca u heqën nga zoti Vučić e kanë mbështetjen e plot për dezintegrim të asaj pjese nga Kosova dhe mos besmarrje në listë serbe praktikisht në zgjedhjet e caktuara nga presidenti janë në muajin prill. Në rast se kjo ndodh, sigurisht do të shkaktohen probleme e Kosovës dhe do të ishte rrugë e mirë se më thonë që Kosova gjej një plan B, të shtyjë ato zgjedhje në një afat tjetër, deri sa të kemi një si më thonë në bashkëpunim me bashkësinë ndërkombëtare dhe për mes tyre të kemi edhe garantot pjesëmarrje e gjithë serbëve apo partive serbe që aplikojnë për zgjedhjet që kryesisht janë të pjesës veriore që participojnë në jetën politike dhe elektorale të veriut të Kosovës apo katër komunave me shumicë serbe atje. Për nëse i referohemi qëndrimeve aktuale, faktikisht është sakt që ato rrezikojnë të mos mbahen për vetë faktin që ne kemi pas një qëndrim publik të listës serbe dhe qeveri serbe që serbe të veriut nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e caktuara bazuar në gjendjen aktuale. Edhe në rast se kjo ndodh, mendoj që do të jetë keq sepse Kosova prap do t'i kthehen në verin e Kosovës blokada dhe do t'jetë lajmë në arenën ndërkombëtare dhe do të çojë një mesazh të keq tek investitorët e huaj në kuptimin që do të shihej si një vend i cili ka predispozita të përshkallëzimit situatës politike. Edhe nuk është një vend i cili ka stabilitet politik, po është një vend i cili shumë lehtë i shkaktohen krizat vazhdueshme, qoftë politike, qoftë sigurisë.